Të tryezë vendore, jemi të gjithë institucionet që administrojnë drejtësinë miqësore për të miturit. Jemi për ta çuar përpara. Kemi përfaqësues të ndryshme të institucioneve. Unë do doja që t'ju prezantoj, apo ju vetë në fjallën tuaj më pas do prezantoni. Nuk e di si të jeni më komod, sepse mendoj përveç përfaqësuesve të lartë të institucioneve të përgjithshme, si që është Zoti Klevis Qosja, drejtori shërbimit të përgjithshëm të provos, apo Zonjusha Claudia Hasanllari, që është për qendrën e parandalimit të krimeve të tmiturve dhe të rinjve të Ministrisë së Drejtësisë. Apo kemi këtu përfaqësuesen e lartë, specialistën e drejtësisë për të miturit, për UNICEF-in, zonjën Ermira Shkurti. Mendoj që partnerët në bashkinë Shkodër janë të themi njihen me njëri tjetrin, megjithatë kemi drejtorin, kryetarin e gjykatës lartë, dhe gjykatës më, unë nuk jam mirë me terminologjinë me institucionet e drejtësisë, të shkallës parë të Shkodrës, zotit Sokolsheu, kemi prefekten e, se po i marrë me radhë kështu në vi orario, prefekten e bashkisë, zonjën Majlinda Angoni, që kemi pasur me vite nga shoqëria civile dhe kemi një aktiviste shumë të fortë për drejtësinë, si për viktimat e dhunës, për të miturin dhe motej, dhe zotin, po, prokurorin e rrethit Shkodrës, zotin Albert Muçar, sepse thash ato titujt e institucioneve. Zonjën Rozafa Zmiani, drejtorin e drejtorisë rajonale të zyrës punës Shkodër, me të cilën kemi punuar prej disa vitesh për rehabilitimin, reintegrimin dhe punësimin e të miturve në konflikt me ligjin, dhe drejtoren e zyrës vendore të arsimit para Universitar Shkodër, që dua ta falenderoj veçanërisht edhe për aktivizmin e shkollave, e të rinjve, e të miturve në këtë proces. Sot ju do keni, pas takimit do keni mundësinë që të shihni një ekspozitë të shkëlqyer që të rinjtë dhe fëmijët e shkollës Sasakuka dhe 28 nëndori kanë bërë të dedikuar për këtë tematik, për drejtësinë miqësore me të miturit, si dhe dy fleshmob që ata vetë do ju shpjegojnë edhe çfarë është fleshmobi, apo ne do ta kuptojmë nëpërmjet artit. Është shumë mirë që nëpërmjet artit të ndërgjegjësojmë dhe informojmë jo vetëm të rinjt, por edhe gjithë bashkinë dhe gjithë qytetarët dhe gjithë komunitetin. Zonjën Valbona Tule, drejtore e shërbimit rajonal të Shkodër, me të cilën kemi punuar dhe përpara prej tre vitesh, më shumë se tre vite, për rehabilitimin dhe reintegrimin apo menaxhimin e të miturve në konflikt apo në kontakt me ligjin, dhe më falni, Fridën, Frida Dashin, drejtore shërbimit provës Shkodër. Jemi mbledhur për një gjë që është akoma dhe më rëndësishme, siç janë fëmijët. Siç është një fjalë shumë e bukur dhe i mënyrë shumë e mirë të shprehet, drejtësia miqësore, që ka parasysh fëmijët, që ka parasysh disa probleme sociale, ku gjithë institucionet janë në këtë tavolinë sot, në përmjet një bashkëpunimi, në përmjet një koordinimi, në përmjet një dashamirësie dhe një vullnetit të mirë të bëndë mundur në që ne sa më shumë të ulim problemet, plagët dhe të menaxhojmë problemet që kemi në sokëmjet të mirë. Kështu që unë jam shumë i kënaqur, jam shumë i gëzuar dhe du të mirë njohës për gjithë pjesëmarrësit të kësaj tavoline, duke menduar që roli i bashkisë bëhet më i lehtë dhe më ndihmues në këtë bashkëpunim të kësaj tavoline për bashkët. Ne sigurisht, për sa i përket koncepteve që kemi pas për një bashki miqësore me të rinjtë, për një bashki miqësore me fëmijët, në fakt kjo është një pjesë e rëndësishme
e krijimit të një lloj atmosfere dhe një fryme të një qyteti i cili ka përgjithshmëritë e tij për të krijuar një atmosferë sa më të mirë për banorët, po pa pas këtë fazile të tilla probleme nuk mund të jetë një qytet i jetueshëm mirë për fëmijët, i jetueshëm mirë për rinin dhe për gjithë ne. Kështu që ndihem shumë mirënjohës dhe shumë i kënaqur që kjo tavolinë sot është një hap në vazhdim të vullnetit tonë të përbashkët dhe të kryerjes detyrave të bashkisë, që ndoshta është një nga detyrat kryesore tona. Kështu që ju uroj dhe uroj që të kemi një bashkëpunim të vazhdueshëm nga secili institucion për të koordinuar sa më mirë rolin tonë për bërë këtë detyrë. Nga ana e bashkisë jemi shumë të angazhuar, kemi krijuar ato strukturat tona sociale të cilat do të ndjekin hap pas hapi këtë koordinim dhe bashkëpunim. Por e vlerësoj shumë pjesëmarrjen tuaj sot në këtë nivel të lartë institucional që ka ardhur në këtë tavolinë si një shenjë të gatishmërisë dhe përkushtimit të gjithë institucioneve për të sistemuar disa nga problemet sociale që kemi sot dhe për të vendosur drejtsinë miqësore ose për të sistemuar drejtsinë miqësore si një objektiv do të thoya shumë të rëndësishëm për qytetin. Ju përgjithësoj dhe falenderoj për nismën e ndërmarrë për këtë tryezë. Është në vetëm tryeza për sot në rang kombëtar dhe bashkia e parë që organizon një tryezë me kaq peshë dhe me kaq aktor kryesor në rolin e drejtësisë për fëmijët. Dhe të ishtë nërmarë më përpare një njësme tjilë nga bashkite tjera, e vlerësoj ashtë masë për gëzimet e mija. Në faktikisht dhe e të jetë një sërim të vogël lidhur me të miturit të cilët ka shërbimi provës në bëqyre, në rangë komitar ka 251 të mitur, qyteti Shkodrës ka rreth 20-21 të mitur, nga të cilët 10 janë me nevoje emergjente, ekonomike, probleme, sociale, pra që nuk përmbushin kushtet minimale jetike, për cilët ne kemi marrë kontaktet vazhdueshme me organizatat, edhe në bashkitë, që do të falenderoj drejtorinë e shërbimit social bashki, policinë e shtetit, prokurorinë, prefektën që na zgjendur në çdo moment për çdo problematikë që t'japin sa do pak një zgjidhje ato mundësi që janë që ka shteti ose organizatat e tjera. Por ngelet një një lezez për shoqërinë tonë, për të gjithë këta fëmijë të cilët duan një mbështetje ndryshe dhe në qasë ndryshën nga gjitha aktorët e institucioneve apo organizatave jo qeveritare që veprojnë territorin e Shqipërisë. Kjo frymë përçon në jo vetëm fetërin, jo vetëm tek prindrit, por edhe te fëmijët. Dhe tek ata fëmijë që janë në udhkryqe dhe që akoma nuk kanë marrë, nuk kanë vendosur për të ecur në normat qytetare. Dhe ne prandaj mi ledhur sot, kemi ledhur që të gjithë bashkë të ndihmojmë ato, të japim dorë që të ecin dhe të vazhdojnë jetën e tyre me normat sociale. Është krijuar një grup teknik, por është dhe që vazhdon dhe manaxhon rast pas rasti, por që është shumë mirë të vjet në vëmendje të titullarëve, sot është një mbledhje e titullarëve të lartë, vjet në vëmendje që personi i kontaktit të jetë i caktuar nga ju dhe të jetë ai që do vazhdoj të ndjeki takimet dhe menaxhimet e rasteve apo edhe gjithë problematikën e çështjes. Kryetari i bashkisë e bëri shumë të thjesht edhe të ngroht diskutimin, që ne duhet jemi aty, jo vetëm si përfaqësues të institucione, por duhet jemi që të japim një krah dhe një dorë fëmijëve të tjerë. Është vërtet që gjykata, prokuroria dhe policia janë aktorët e parë të çdo çështje me të mitur në konflikt me ligjin, por ne vetëm nuk jemi dot për sidomos për integrimin e tyre, pse puna jonë fillon me hetimin dhe në dhënien e vendimit, pastaj pjesa më e vështirë do të jetë rehabilitimi dhe reintegrimi i tyre, çka kërkon bashkëpunimin e institucioneve tjera përveç prokurorisë dhe gjykatës. Duke pas parasysh vështirësitë që ka hasur zbatimi i kodit të drejtësisë Albert Mitër që në momentin e parë, por në vazhdimsi, por me ngritjen e institucioneve, plotësimin e gjitha tyre parashikimeve që parashikon ligji, gjitha këto probleme po vijnë drejt zgjidhjes.
tashmë problematik me të mënyra e edukimit apo integrimit të dëmitorëve që jenë prej vepra penale, qoftë ana një anë, pra dëmitorët kur tikmë ligjin, qoftë ato viktime veprës penale. Angazhimet që kërkohen pra niveli tjetër i qasjes në drejtim të këtyre dëmitorëve është ajo që është detyrë, po themi, e kohës aktuale. Dhe angazhimi prania gjithë përfaqësuesve të institucionet ndryshme të regon që ka një ndërgjegjësim, ka një dëshirë për t'i dhënë një qasje tjetër dhe një angazhim tjetër në raport me çdo dëmitor, pra qoftë dëmitor kufi me një çoft viktim, në mënyrë që çdo person i mitur që gabon t'i jepet një mundësi e dytë dhe të shmanget nga rruga e krimit apo e veprat tjera penale. Këtu vlerësoj që një angazhim në takime periodike apo diskutime të tyre problematikave që mund dalin qoftë në shkolla, qoftë edhe në ambientet tjera sociale apo banesa, do të shërbejnë një zgjidhje më të mirë dhe një diskutim të gjitha problematikave në gjitha territorin e bashkisë, Shkodër apo dhe më gjerë. Dhe një trajtim më cilësor në raport me dëmitorit do të shërbejë një shmangje, një ulje numrit akoma më të madh nga ato që dha drejtori i përgjithshëm i shërbimit provës të fëmijëve që mund të kenë nevojë për një mbikëqyrje të vazhdueshme apo një shmangje tjetër në mënyrë integruese të tyre. Për këtë arsye vlerësoj se çdo bashkëpunim do të shërbejë kësaj cilësi rritjes të këtij ndërgjegjësimi edukimi për dëmitorit, një tarmë më të mirë për ta. Për me folë për fëmijët dhe për të drejtat e fëmijëve dhe për mbrojtjen e tyre është një temë sa sfiduese, është edhe marrje përgjegjësish, sepse tek fëmijët ne shohim pasqyrimin e të ardhmes tonë. Dhe duke marr shkak edhe nga drejtësia është miqësore me ty, më mirë se kushdo kryetar i bashkisë tonë e ka bërë qysh ditën e parë duke kriju një atmosferë për fëmijët, një bashki të hapur ku fëmijët kanë ardhur, kanë zhvillu aktivitetet të tyre artistike, pra ambienti miqësor edukativ ka kanë qysh në hapat e para të kësaj bashkie. Kemi punuar me të miturit post dënim, pasi kanë kryer dënimin penal dhe kanë dalë nga Instituti të miturve në Kavaj, kjo edhe për shkak të kapaciteteve të institucionit, por në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë dhe në ndrejtimin e Ministrisë, jemi duke punuar për hapjen e procedurave të ndërtimit të institutit të rehabilitimit dhe reintegrimit të të miturve në konflikt me ligjin. Kjo sepse, pavarësisht se për shembull rasti i Shkodrës është ndër qytetet që prokuroria dhe gjykata kanë një qasje ekselente sa i takon dënimeve alternative dhe trajtimit të të miturve me drejtsinë miqësore, dhe kjo duket edhe nga numrit shumë i ulët i të miturve të cilët vinë në Institutin e të miturve në Kavaj, por edhe nga dëshira e prokurorëve dhe gjyqtarëve për të gjetur masa të tjera për edukimin dhe rehabilitimin. Megjithatë, patjetër që kjo bëhet shumë e vështirë kur nuk ka institucione të cilat do të mbikëqyrin zbatimin e masave, dhe për këtë arsye Ministria e Drejtësisë ka nisur procedurat për krijimin e këtij instituti, që dhe institucionet e drejtësisë të kenë garancinë për realizimin e masave paraprake, edukuese apo procedurave sa i takon masave të shmangjes e të tjerë. Sigurisht që një nga qasjet më të rëndësishme që solli Kodi i Drejtësisë për të mitur ishte zinxhiri ndërinstitucional. Ne si institucion menaxhojmë dhe sistemin e integruar të dhënave të drejtësisë për të mitur, dhe në bashkëpunim me policinë, prokurorinë, gjykatat, IEVP dhe shërbimin e provës, synojmë që ky sistem të përmirësohet dhe të krijojë një databazë unike ku në fund të shikojmë se si ka shkuar procesi rehabilitimit të çdo të mituri që ka hyrë në sistem dhe pse jo të evidentojmë dhe njëherë dhe ato gepet mes njëri tjetrit se si ne mund bashkëpunojmë më mirë për ta forcuar këtë zinxhir. Është vetëm një hap i parë, në hapat e mëtejshme ne shumë ngushtë do vazhdojmë bashkëpunimin me drejtorinë e shërbimeve sociale të bashkisë dhe me gjithë institucionet. Marveshja është e hapur për të futur në të gjithë ato institucione, organizatat, shoqërisë civile, të cilat janë aktive në zbatimin e drejtësisë miqësore për të mitur, janë aktiv në dhënien e shërbimeve të ndryshme
cilësore për të miturit apo për parandalim, ndërgjegjësim, si dhe më tej për menaxhimin dhe për riabilitimin. Snow on the ground, love in the air. It's led to our best dreams. But as long as you're with me, it's always the time of the year. And I don't want this to sing of me. I had a back to top. I'm a kid and I'm what I'm feeling inside. Nothing to think about the way you put me. And I'm down with you. Shumë falinderit performanca fantastike, na keni kënaqë sot. Po kjo certifikat vjen për shkollën e mesme 28 në Ndori. Me motivacionin për angazhimin në zbatimin gjithë përfshirës të drejtësisë miqësore për të miturit në Shkodër. Bravo qoftë Takzoni. Djalit që ishte artist shumë i mirë, bravo. Dhe roli juaj është shumë i rëndësishëm për të gjithë shkollat e tjera për ndërgjegjësi. Jam shumë e nderuar që në këtë aktivitet grup disa fëmijëve. Po i thras emrat dhe pastaj ju lut. Gresi Mlloja.